ndëruar miq, si gjithmonë na nderoni me ardhjen tuaj. Është kënaqësi që misioni diplomatik Paqe dhe Zhvillim ka në gjirin e vet personalitete nga më të mirat të Shqipërisë, të komit shqiptar, të diasporës shqiptare, por edhe personalitete që janë të barazvlefshëm dhe ndoshta edhe më të vlerë se sa personalitetet botërore që ka misioni ynë në shumë nga vendet perëndimore, duke filluar si në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania, Kanada, e plot vende tjetër. Mos harrojmë edhe Francën, sepse kemi një personalitet tashmë të rrallë nga Parisi, që është bërë së fundmi pjesë e misionit tonë. Sot, të nderuar miq, do të vlerësojmë ose kemi për të zgjedhur për vlerësim më saktë, sepse është një misionar paqe i lindur, një personalitet që vjen nga Berlini, Amit Ismailji. Më saktë tashmë doktor Amit Ismailji. Është nderuar para një vit e gjysëm nga ne në një ceremoni në Berlin me titullin Misionar Paqe dhe Ambasador Nderi, më vonë edhe me titullin Golden Ambassador Richard Holbrooke. Sot po zhvillojmë ceremoninë e tij për t'i dorëzuar diplomën e nderit, diplomë Honoris Causa për doktor në fushën e administrimit biznesit, si dhe në humanitetit, në emër të Universitetit Amerikan për Paqen Botërore. Është personalitet i rrallë, është nderi që i kemi midis nesh. Është një biznesmen publik më të nderuar, të themi në Berlin, të mos e zgjeroj më tepër, por në pak në Berlin. Është zëvendës presidenti i dhomës së tregtisë gjermano-shqiptare në Gjermani. Është personalitet që ruan ose në kanë ndërtuar dhe vazhdojnë të mbaj, marrëdhënjet midis biznesit dhe Bundestagut në Gjermani. Një personalitet që ka rjetin administrim dhe pron e restoranteve më të mira në Gjermani, restorantat Machiavelli. Gjithashtu drejton shkollën e trajnimit të refugjatëve për të qenë pjesë e Gjermanisë, por gjithashtu ka dhe shumë aktivitete tjera si një personalitet që ka dhënë kontribute në fushën e emigracionit me ligjet duke ndikuar për përshpejtimin e ligjeve për emigrantët në Gjermani. Gjithashtu vlerat e tij janë pa diskutueshme në fushën e gastronomisë, në fushën e turizmit e tjera tjera. Gjithashtu është një vlerë me investimet e tij jo vetëm në Gjermani, por edhe në Maqedoni, në Kosovë dhe veçanërisht në Shqipëri. Pra, një personalitet shumë dimensional, një biznesmen publik që nderon jo vetëm Gjermanin, por është dhe një personalitet që nderon diasporën shqiptare, kombi shqiptar, me vlerat e tij të gjithanshme. Mendoj se kur është vlerësuar nga partnerët tanë ndërkombëtar, nga Akademia Botërore e Paqes, Universiteti i Kombeve të Bashkuara, Misioni Diplomatik Amerikan, Akademia Botërore, Universiteti i Paqes, etj. Vlerësimet për të kanë qenë maksimale për ato vlera që unë ju përmenda. Pra është një misionar paqe i lindur, është një personalitet që nderon misionin ton kudo mund të veproj, qoftë në Gjermani, qoftë në Shtetet e Bashkuara, në Paris, apo në çdo cep të botës, me vlerat e tij, me sakrificën e tij si njëri bamirës dhe filantrop. Prandaj është dikuar që sot të jetë një personalitet doktor honoris causa i Universitetit Amerikan për Paqen Botërore. Unë, me që sot kemi një personalitet të nderuar të fushës biznesit, doktor Agim Shahinin, është një biznesmen publik
që njef vlerat e biznesit, jo vetëm Kosovë, Maqedoni, po edhe në Europë, dhe gjithashtu dhe me dhomën e tregtis që ai drejton, ka, si të thuash, një rjet të gjërë biznesish në gjithë Europën që janë në bashkëpunim me të. Dhe si tillë, si njohë, si mill, do shë atë fliste diçka për biznesin dhe për mikun tonë. Nderuari guvernator, Shefki Hysa, nderuari zoti Amit, ju të nderuar misionar, koleg, ju të gjithë të pranishmit. Sot ka marrë enkas vetëm për zotin Hamit, sepse me foli Shefki ju shumë se është një nga afaristit e suksesshëm shqiptar që punon dhe vepran në Gjermani, kurse vlerësimi sotëm për të është jo vetëm privileg, por është përgjegjësi. Është një kapital i vlerësuar jo financiarisht, por një kapital që gjatë gjithë jetës së tij do ta përcjell si një misionar, si një personalitet i rrallë i botës biznesit, i vlerësuar me titullin doktor Honoris Causa, sidomos për administrimin e biznesit, po ashtu edhe për humanitet. Këto çmime ipen rrallë, ipen për personalitete që bëjnë më shumë për komunitetin, që bëjnë për të tjerët më shumë, dhe ky mision është pikërisht ai që i vlerëson njerëzit, jo pse kam për veti, po pse bëjmë për të tjerët. Prandaj, ne si shqiptarë kemë pas gjithmonë një shpirt humanist, por na duhet që edhe si ndërmarrës, edhe më tutje që zhvillimin tonë, që bëjmë pikërisht nga qytetarët, nga konsumatorët, nga parat e tyre, ne ta kthejmë në një formë prapë në komunitet. Prandaj misioni është për kujdesur për ju, është për kujdesur për shumë të tjerë që në fund harresës të publikut shqiptar të jetë misioni ai që i vlerëson dhe i qet në treg, në publik këto figura të mëdha që bëjnë jo vetëm për veti, por për të gjithë. Prandaj në emër të Kosovës, në emër të Maqedonisë, në emër të Luginës Preshevës, në emër të Malit të Zi Shqip Fals, por edhe në emër të gjithë shqiptarëve, tafarizve, të bizneseve, ju uroj këtë titull. E kam të drejtën të thëmë këtë, sepse nga viti 2016 dhe këndej, me vendim të dy qeverive, të Kosovës dhe Shqipërisë, me vendim të presidentit atëhershëm, Hashim Thaçi dhe të kryeministit aktual Edi Rama, më kanë emruar kryetari dhomës kombëtare të tregtisë për gjitha trojet shqiptare dhe për shfrytëzoj rastin që në emër të gjithë afarizve shqiptar që juroj këtë titull. Ta mbani me nderë, të na nderoni edhe neve, po të nderoni edhe punën tuaj dhe veprën tuaj. Urime. Doktor Agim Shahini, jeni mrekullueshëm. Atëherë, mendoj të kalojmë në ceremoni. Ky është formati zyrtar i diplomës, doktoratur honoris causa për administrim biznesi dhe humanitet. Ftoj generalin Ded Brenga, generali paqes Eisenhower, i nderuar nga misionet tona, për ta dorëzuar. General. Si më të dërëzojnë do, pa thënë da pa tjetër, si zakonisht dy lafe. Të nërruar zonja dhe zotrin, është vërtet knaqësi dhe eveniment i veçantë për mua, por edhe për misionin, që misioni ka vlerësuar një nga figurat më të suksesshme si person, por edhe në aktivitetin e biznesit, që është krenari shqiptare në mes të Berlinit, po thosha qendrës dhe zemrës së Evropës, që të gjithë dimë që rre për nga ekonomia, diplomacia dhe shpërndan
veprimtarin apo rrezatimin e saj në të gjithë Evropën përfshi e pa përjashtuar dhe më ato në oqeanit Amerika dhe kontinentet e tjera. Ky është një vlerësim që detyrohem ta them e ta përsëris për disatën herë që guvernatori me të gjithë këshillusit por edhe bashkëpunëtorët e tij ja ka dalë me sukses të ngjis e të vazhdojë ngjitjen e majave për të sjellë në mision figura kaq të shquara, emblematike dhe shumë të suksesshme brenda dhe jashtë vendit në përfaqësim e mbi të gjitha në atë çfarë ju keni dhënë si kontribut. Vërtet është një kënaqësi për mua e veçantë, është dhe për misionin që sot ju akordohet ky titull i lartë nderi në sajet e punës për kushtimin dhe gjithçka që ju keni arrit deri në këtë momente dhe jam i bindur që do të vazhdoni në këtë rrugë dhe kjo ky vlerësim që ju jep sot doktor Honoris Causa ju obligon siç edhe doktor Agim Shahini e përmendi në fjalën e tij, ju obligon për të qenë akoma më i motivuar për të kontribuar dhe për të qenë i suksesshëm brenda dhe jashtë kufive në diasporë, por dhe në adeun am, që ky vend dhe të gjithë vendet e tjera të përparojnë në sensin ekonomik, diplomatik dhe të bashkëpunimit për atë që farë ne të gjithë luftojmë për paqe, mirësi e begati. Ta gëzosh dhe sukseset në teshëm. Ishpërë e mishëzërë, të sëpërë e mishëzërë, ka në të ulemë. A në të që në stojë, për të mirë hëjtë e rja. Danke schön. Danke schön. Schön. Faleminderit general. Atëherë kemi edhe formatin protokollar të doktoraturës. Ftoj doktor Agim Shahinin për ta dorëzuar. Doktor. Faleminderit i nderuari dhe respektuari guvernator, edhe një herë e shprej knarësin time që në emër të misionit dhe në emër të gjithë këtyre vlerësuzve të lartë botënor që unë të adërzoj të një kolegë, të një afaristi sukseshëm, këtë vlerësim ka që të lartë. Edhe njerë ju them dhe e përsërisëm çdo herë se vlerësimet e misionit janë vlerësime me letër që nuk pagun vlerë financiare, por pagun vlerë publike dhe ndon vlerën tonë me gjithë publikun. Nga dita e sotme, ju jeni njohur, jo vetëm në botën shqiptare, por në botën botnore, për këtë titull. Dhe shumë kush do të jetë gjelos, pse nuk është në vendin tuaj. Por e kanë pas mundësin dhe kanë mundësin që kontribojnë si ju dhe të vlerësohen si ju. Pra ndaj, në emër të gjithë neve këtu, në emër të gjithë aktyre institucioneve, ju dërzoj certifikatën dhe ju uroj punë të mbarë, shëndet dhe sukses në jetën tuaj si doktor Amiti. Faleminderit dhe njerë doktor Agim Shahini, të shihe drejta juaj të përshëndesni auditorin, doktor Amiti. I nderuar guvernator, sonja sotri, miqë të dashur që sot jeni mbledhur këtu për vlerësimin që unë e shoh si një ëndër një ditë të bukur këtu në Tiranë. Por si që shofë nga e majta dhe djatha, mos përmendi këtu tretime politike, por nga e majta ime dhe nga e majta dhe djatha ime. Po konfirmohet që kjo është ajo merita që të thona që e meritoja unë. Unë nuk mund të vlerësoj këtë vetë që e meritoja ishe e kam këto merita apo jo, por duhet të shfrytëzoj këtë rast që nga ki moment të inkurajoj dhe të lush poshtu shumë qirë shqiptarë në krojët shqiptare po edhe në diasporë që të japin maksimumin këdo që të qirë dhe
të shëndrojnë vlera shqiptare në krojet e veta, por edhe në vendet e tjera ku janë. Kjo ndoshta është një dëshmi që çdo gjë është e mundur dhe për atë duhet të punoj. Unë jam I lumtur që kam punu me dinjitet, kam punu fort në lëmit aty ku kam pas biznesin, mirë po edhe nuk ka qenë për mua e lodhshme të merrem edhe me çështje sociale, edhe pse ka vite që jetoj me një vend shumë të pasur si Gjermania. Ju them nga ky vend se edhe Gjermania ka shumë shpesh nevoja për ndihma, siç e shoh, siç e shihna na sot me përmbytjet që janë në pjesë të Gjermanisë dhe në pjesë tjera të Evropës, ku pa tjetër që duhet ndihma dhe I thras gjithë shqiptarët kudo që janë, po ta kenë mundësinë të ndihmojnë, ndoshta Gjermania dhe vendet tjera evropiane nuk kanë nevojën e parave të shqiptarve, po kanë nevojën për lopata, kanë nevojën për të ndihmuar në kuzhina, në mirëqenje të vendimit të popullit të njerëzve që I ka prekur kjo. Ju faleminderoj shumë edhe njëherë dhe miru pafshim.